si arrin njeriu të njohë Zotin e ti në përmjet fitrës. Fitra, natyrshmëria e pasër, ajo ndjenjë e natyrshme, që e ka çdo kush i prej njerëzve dhe në përmjet saj natyrshmërie të pasër, njeriu arrin të kuptoj dhe të njohë Zotin e ti që e krijoj dhe në të njëjtën kohë, ky njeri ka nevoj për këtë Zot i cili e krijoj, ashtu si kur çdo njeri ka nevoj për prindin e ti, ashtu si kur çdo punonjës ka nevoj për drejtorin e ti, ashtu si kur çdo krijes ka nevoj për një kujdestar që është si për ti, ashtu dhe krijesat mbar të gjitha ka nevoj për Zotin e tyre në të gjitha ato gjëra të cilat krijesat nuk japin dot zgjidhje, atëherë patjetër që njeriu do të kthehet tek ai që e krijoi. Andaj dhe Zoti fuqiplot kur na përmendin ajetin kuranor që natyra njerëzore është e tillë që kthehet tek Zoti i vet, sa herë që godet një lloj fatkesie, atëherë kjo është faktikisht diçka e prekshme dhe në praktikën e përditshme ne kemi parë që shumë prej komunistëve dhe shumë prej ateistëve faktikisht kanë besuar sepse mendja e shëndosh, ashtu dhe djenjët e brendshme në natyrshmërinë e pasër që ka çdo njeri, e cila pra e shoqëron njeriu kudo dhe kurdo, e bën që të njohë vërtet Zotin fuqiplot.